Mirëmbrëma të ndërruar shikuesi, aty si ne të njihemi me kushtet e motit për orët e natës dhe ditën e nesërme. Nata sjell përmirësim gradual të kushteve të motit në vend. Dita e nesërme sjell kryesisht kthjellimin në të gjithë territorin shqiptar. Mëngjesi do të jetë i ftohtë, temperaturat do të rriten lehtë në orët e mesditës, era merr drejtim verior. Forcohet gjatë pjesës së dytë të ditës në brigjet e jonit. Konkretisht për paraditën e nesërme, vjon moti me kthjellime dhe vranësira kalimtare në zonat jugore gjatë paraditës së nesërme, ndërsa kthjellimet mbizotrojnë pjesën më të madhe të Shqipërisë dhe kryesisht zonat veriore dhe shtrirën perëndimore të vendit. Për sa i përket temperaturave të mëngjesit, ka një rënje të ndjeshme me të paktën 2 gradë të vlerave termike gjatë mëngjesit të nesër, minimumi zbret në vlerat 2-3 gradë në zonat malore, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri i mëngjesit të nesër luhatet nga 10 deri në 13 gradë Celsius. Orët e mesditës përmirësojnë akoma më tepër kushtet e motit në vend. Kemi sërish vranësira portoleta dhe kalimtare në shtrirën lindore, ndërsa pjesa më e madhe e vendit paraqitet kryesisht e kthjellët. Temperaturat e mesditës do shënojnë një rritje të lehtë prej jo më shumë se sa 1 grad, kemi 16 gradë Celsius maksimumi në zonat malore, ndërsa në shtrirën perëndimore termometri maksimal ngjitet mbi 22 gradë Celsius. Cilat janë tendencat e motit për 3 ditët në vijim? Do të mbetemi në kushtet e motit të kthjellët, kryesisht gjatë ditës së shtunë, me gjatë të mëngjesit vjen akoma më i freskët, e dila sjell kthjellime dhe vranësira kalimtare, po ashtu dita e hënë, ndërsa temperatura do të shënojë një rritje të lehtë gjatë së shtunës dhe të dielës, një rënje me 2 gradë gjatë ditës së hënë, cila do të jetë tabloja sinoptike për rajonin e Ballkanit dhe konkretisht për Malinezi, Kosovën dhe Maqedoninë. Ashtu si kundër në Shqipëri dhe në rajonin e Ballkanit, kemi përmirësim gradual të kushteve të motit. Malizi paraqitet kryesisht i kthjellët në zonat bregdetare, ndërsa në gjysmën veriore të tij do të ketë kthjellime dhe vranësira. Edhe Kosova paraqitet e kthjellët me vranësira të lehta dhe kalimtare gjatë pjesës së dytë të ditës. Në të njëjtën tablo paraqitet dhe Maqedonia Veriore, ku vranësira do të jenë të lehta dhe kalimtare dhe kryesisht në zonat jugore të saj. Për sa i përket vlerave termike, edhe në rajon do të ketë një rënje të vlerave termike gjatërorëve të mëngjesit, ndërsa mesdita sjell një rritje të lehtë kryesisht në Malinezi. Termometri në orët e mëngjesit të nesërm zbret në 0 apo minus 1 gradë Celsius në Malinezi, ndërsa maksimumi do të ngjitet në 18 gradë Celsius. Kosova gjatë ditës së nesërme do të shënojë vlerat nga 1 deri në 11 gradë Celsius, ndërsa në Maqedoninë e Veriut për ditën e nesërme termometri do luhatet në vlerat nga 1 deri në 11 gradë Celsius. Ky është parashikimi i motit për Shqipërinë dhe rajonin për ditën e nesërme. Bashkë, mirëpafshim.